Drejtori një kolegji privat dëshmoi në gjykimin e ish-zyrtarëve të Agjencisë së Akreditimit të Kosovës, Ferdie Zhushi, Basri Mujës, Armend Mujës dhe Naim Brahës, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre dhe marrje dhënie rishfeti. Avni Mazreku, drejtori i kolegjit ISP-e, i cili dëshmoi në cilësinë të dëmtuarit, tha se ka qenë i detyruar që t'u bëjë favore zyrtarëve të Agjencionit Kosovar të Akreditimit. A i tha se ish drejtori i agjencisë, Basri Muja, ka kërkuar që t'ja punsoj grua në kolegj. Më përdash me e punsu bashkëshortën e zotit Muja, zonin Malinda Perati Muja, që kam respekt. Se mësusem e gjunës gjermanë në kolegjin të Suvej. Se su ka kërku nga zoti Muja. A i shtoi se Basri Muja i kishte kërkuar edhe para në këmbim të akreditimit të një programi në kolegj. Ibrahim Dobruna, avokati të akuzuarit Naim Braha, tha se ka arritur parashikimin ndjekjes penale për klientin e tij dhe kërkoi nga gjykata që të marrë akt gjykim refuzues. Në fakt, unë kisha propozuar që edhe të veçohet kërkesa të zero akt gjykim refuzues për zotin Naim Braha. Prokurori speciale, Abdurrahim Islami, u përgjithse rreth kësaj kërkese, do të deklarohet në seancën e radhës. Para shkrim absolut të lëndës, pretendoi edhe Ram Gashi, avokati i të akuzuarit Armend Muja. Pretendimi të aty po flas gjithmonë, sepse ne veprën kurse që kemi pranuar, ajo ka ndodhur në prill 2010 dhe sot jemi në shtator 2016, kështu që kanë kaluar më shumë se 6 vite dhe parashkrimi absolut është prezent. Por prokurori Abdurrahim Islami mendon ndryshe. Nuk ka parashkrim, pasi që nga vetë fiksimi i dispozitiv, cekët se këto janë deri në vitin nga i njëjtë janë kryer deri në vitin 2013. Vazhdimisht do të thotë nga Mermuja. Avni Mazreku pretendon se në disa takime që i ka pasur me Basri Mujën dhe Ferdie Zhushin, i kishte dëgjuar ata duke thënë se Avniu duhet të ndëshkohet sepse nuk po ja bën hyzmetin. Mazreku pashtu përmendi që ja ka dhënë Basri Muja një shumë prej 20.000 eurove në fond të huadhënies në vitin 2013 dhe këto para nuk janë kthyer. Madje ai tha se as nuk ka kërkuar që t'i kthehen.